Situata në qarkun e Lezhes është më e qetë krahasuar me një ditë më parë sa I takon përmbytjeve. Në lagjet e qytetit dhe disa rrugui është tërhequr, por duke lënë pas shumë dëme, sidomos në bizneset e kateve të para apo edhe tek tregu industrial I qytetit. Gjithashtu vijon të ketë probleme me furnizimin e energjisë elektrike në disa fshatra, si dhe një pjesë të qytetit. Kota lumidrin ka rënë duke kaluar në kota normale, ndërkohë edhe gjatë kësaj të premte, shkollat kanë vijuar të jenë të mbyllura. Në informacionin zyrtar të emergjencave civile bëhet me dije se gjatë natës kanë vazhduar reshjet me intensitet më të ulët, këtë herë deri në mesatar. Niveli lumit drin është 1.5 meter, nga 2 metra që është kuota kritike. Nga mbrëmja sejntës ka një rënje të nivelit me 0.3 meter. Hidrovorët kanë punuar me kapacitet të plot, ndërsa vërehen ulje të temperaturave dhe reshje dëbore në lartësit mbi 800 metra mbi nivelin e detit.